Në pritje të ëmbël, Sara Berisha shton më tepër dyshimet. Pako më paru për folë se Sara dhe PM do të bëshin prindër për herë të parë, e ndonë se Sara e mohoi një postimi fundit ka ngritur dyshimet. Ajo ka postuar një meme se si do të jetë ajo kur të bëhet prind. Ndonë se ka shka mjaftuar që të duket se po bën gati për gatitjet, edhe pse lidhja e saj me PM ka qënë paksa si halve ftoht. Jemi bashk, por dhe si jemi, kështu jam dukur të dy, sa do që Sara përpiqet të bërtasë se është në një lidhje me tëmë.